It says, and I'll read. Cthulhu editor is the paragraph kërkoi që të njoftohen komandantët e zonave, ose unë si komandant i zonës së caktuar, me kriterin e caktimit të kuadrit komandues pranë shtabit përgjithshëm, konkretisht kërkoj të di për kriterin e emrimit të Jakub Krasniqit si zëvendës komandant i shtabit përgjithshëm. A e shikoni këtë paragraf dëshmitar? Yes. Goes on to propose. Më pas, vjohet më tej me propozim të emrimeve të reja për komandant përgjithshëm dhe zëvendës komandant përgjithshëm. A është e saktë kjo dëshmitar? Po. Yes. What it appears to be. Duket, qartazi, këtu që Ramusha Haradinaj ka marrë një ftesë me emrin Jakub Krasniqit dhe me titullin e tij si zëvendës komandant. Dhe gjëja e parë që a i vënë në diskutim është që të kërkoj kriteret që janë përdorë në mënyrë të tillë që Jakub Krasniqi të emrohet si që është emruar si zëvendës komandant i përgjithshëm, si zëvendës komandant i shtabit përgjithshëm. A është e saktë kjo dëshmitar, do të thonë, a i po kërkon kriteret e përdorëra për caktimin e Jakub Krasniqi si zëvendës komandant i shtabit përgjithshëm. Shikoni dokumentin. Gjykatës juridike dhe zonja Alekendra, jepeni kohë dëshmitarit që dëgjojë përfitimin dhe t'ia përgjigjen, dhe ndërkohë keni bërë tre pyetje, njëra pas tjetrës pa marrë përgjigjen. Kurt më thon, po, është si raport që është kërkuar dhe kriteret. Right. If you could now have P Do e lutesh sekretarit? Jo, një qas, një lutem. Së pari, a mund të kërkoj që të pranohet si provë këtë dokument? Do me thënë, është dokumenti U009-1992. Gjykatësia ka kundështime? Prokurorëve, jo, nuk kemi kundështime. Gjykatësi, dokumenti U009-1992 pranohet si provë.